الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تندروار pas falënderimit të Allahut të madhëruar, salateve, selameve dërguar për më të mirin e të dërguarve Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjarët e tij, shokët e tij dhe çdo ndjekë pason rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Në vijim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndodhemi në fundin e muajit të Ramazanit, në fazën e 10 netëve të fundit të tij. Ndaj vlen të ndaj me ju çfarë ka ndarë me ne imamët Taberani në tefsirin e ti nga Mujahid, Allahu i mëshiroft të gjithë dhe me ta në xhenet në bashkoft, i cili tregon se në popujt përpara nesh ka jetuar një person i cili është falur gjatë gjithë natës dhe kur gdhinte dita dilte në fush betej dhe përballej me armikun, me pushtuesin. Dhe këtë gjë thot el-imam Mujahid e ka bërë për 1000 muaj. Allahu i madhëruar në ummetit Muhammedit alayhi salatu wassalam na ka dhënë një natë e cila është më e mirë se sa 1000 muaj. Ajo është nata e Kadrit, siç të gjithë e dini dhe të gjithë e shpresojmë. Ta mbërrim dhe të fitojmë prej asaj nate. Për atë natë Allahu i madhëruar ka thënë: "Lejlatul Qadri khayrun min alf shahr." Nata e Kadrit është më e mirë se 1000 muaj. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë: "Men qama laylat al-qadri imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Kush falet gjatë natës së Kadrit me besim dhe shpresë, i falen të gjitha gjunahet e shkuara. Është e rëndësishme që këtë natë ta kërkojmë në njërin prej këtyre 10 netëve. Vërtet, dietarët kanë dhënë mendime të ndryshme se cila prej këtyre netëve është nata e Kadrit. Siç është e vërtetë që shumica e dietarëve kanë thënë se nata e Kadrit është nata e 27 e muajit të Ramazanit. Mirpo gjëja më e vërtetë mbetet ajo që ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, i cili na ka mësuar, na ka orientuar ta kërkojmë natën e Kadrit në 10 netët e fundit të Ramazanit dhe në veçanti në netët tek të tij. Kush falet gjatë këtyre 10 netëve, kush e kalon këto 10 netë me lutje, me pendim, me kërkim falje, me lexim Kurani, me dhikr, është e sigurt që e ka mbërritur natën e Kadrit. Dhe ajo çfarë mbetet mbas sigurisë është shpresa që Allahu i madhëruar të na ketë pranuar, të na ketë falur, të na ketë çliruar nga lista e banorëve të zjarrit dhe të mos na i shterë mirësitë e tij, jo vetëm gjatë Ramazanit, por edhe gjatë muajve të tjerë të vitit. Dhe mbetet shpresa që Allahu i madhëruar të na mundsoj të jetojmë shumë e shumë Ramazane në vitet e ardhshme me shëndet të plot, me besim, shpresë dhe përpjekje për punë të mira. O sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.